Jo, pa problem. Thjesht duhet të menaxhojmë mirë kohën televizive. Kjo është një përgjigje e revoltës së qytetarëve. Dhe kur sot kam parë pensionist Qiçanin dhe gra në mosh Qiçanin, ju asiguroj që situata nuk është as pak e mirë, nuk është as pak pozitive. Dhe ne na vjen shumë keq për këtë gjë. Ne njerëz jemi ndikohemi edhe nga ata. Po patjetër. Sot ka patur se duhet ndalim edhe tek një tjetër çështje shumë e rëndësishme, po shkurtimisht të lutem. Kryeminist Rama ka refuzuar një interpelancë që është kërkuar nga ana e opozitës në lidhje me atë emisionin Report në Rai 3 ku investigoi dhe nxori në dritë të tjera skandale që po e karakterizojnë në fakt majorancën. Duket se dita ditës ne po shohim dhe po çuditemi nga ajo se çfarë po ndodh brenda radhës së majorancës, brenda majorancës së madhe shqiptare, ka njerëz në institucionet shqiptare, ka thënë ky emision. Kryeminist Rama po ashtu ka reaguar disa ditë më vonë, ku ka thënë se ju ka akuzuar ju si opozicia autor të shfaqjes së shëmtuar dhe më pas ka refuzuar po ashtu si zoti Velia një interpelancë, pra jeni në të njëjtën linjë, duke thënë se është rradha e vendit e qytetarëve italianë, e mediave italiane, për ta shpjeguar të gjithë këtë situatë dhe pastaj do të vim tek ju për të folur më qartë dhe për të treguar se si është e vërteta në lidhje me këtë gjën. Keni një koment për këto? Kur kryeministri Rama të bëhet lider global, shkoi të japë llogari edhe në Itali. Kryeministri Rama është kryeministri i Shqipërisë. Dhe ka sot një denoncim të opozitës shqiptare, të kryetarit grupit parlamentar Partisë Demokratike zotit Gazmend Bardhi, ka dhe një emision denoncues nga Rai 3-shi. Kur ai të bëhet lider global, të marrë një pozicion ndërkombëtar, le të shkojë të japë llogari ku do ai. Sot ai është kryeministri i Shqipërisë, është kryeministri. Të gjithë në Shqipëri, unë Shqipëri jam, të jam shqiptar, dhe Shqipëri. Nuk ka pranuar ai duhet të dalë, ai duhet të dalë, shiko, ata nuk kanë pranuar asnjëherë. Më thoni një rast të vetëm, që ai ka dalë, çfarë do bëni ju si opozit në këtë kushte? Kanë qenë raste të ngjashme, që ai ka dalë, ai u zvinte, e shtynte, ose maksimum gjë pasaj një ministër tjetër, si zonja Spiropali kështu më radh, për do llogari për familjarët e tij. Në këtë kushte ju si opozit çfarë do të bëni? Ne do të vazhdojmë. Keni një objektiv të qartë ku do të shkoni, çfarë do bëni? Objektivi jon janë është lidhe vetëm një, të sigurojmë që shqiptarët të jetojmë në një normalitet. Si do ta bëni këtë? Dhe si arrihet kjo? Para duke denoncuar të gjitha gjërat që nuk shkojnë aktualisht në Shqipëri, përfshirë këtu aspektet e ekonomisë, të sektorëve, zbatimit ligjit, të respektimit drejtave njeriu dhe kështu me radhë, dhe njëkohësisht të japim alternativën që në zgjedhjet e ardhshme, kur të përballemi politikisht dhe të dalim para qytetarëve, ku do vi dita e qytetarëve për të vendosur se këtë duan ata për t'i drejtuar, po para prakisht duhet të krijojmë kushtet për zgjedhjet mira ndeshme që mos jemi në atë avazin 30 vjeçar që zgjedhjet kundërshtohen me të drejtë se çka ndodhur në 2017-ën, edhe në 2021-ën, edhe në 2023-ën, nga ana opozitës, të dalim para shqiptarëve me alternativë më të mirë dhe të jenë fund ditës shqiptarët që vendosin se kush do të qeverisë. Çfarë ka më shumë Kosova se ne? Çfarë ka më shumë Maqedonia e Veriut se ne? Çfarë ka më shumë Mali zi se ne? E di çfarë ka më shumë? Ka rotacion politik, ka emra të ndryshëm. Se nuk kemi më në kaq vite Sali Berisha, në kaq vite Ilir Meta, në kaq vite Edi Rama, në kaq vite Fatos Nano, kemi ka rokade emrat, kështu që kjo është dyshimi qytetarët din të lëvizin të qarkullojnë politikanët. Emira demokracisë është qytetarët që të vendosin sa do rri Dorianin politik dhe sa nuk do rri. Është e mira e këtij vendi dhe e mira e demokracisë është të vendosin qytetarët sa do rri Ina apo sa do rri dhe sa do rri si doktor Berisha, si Edi Rama, si Ilir Meta e gjithë aktorët politik. Duhet ta vendosin qytetarët. Ta vendosin qytetarët, po vendosin dhe politikanët që vjen një moment që duhet largohen dhe t'i hapin rrugë të mirës vendit se. Fakti që atë raporti për ta mbyllur zotit elitë. Fakti që atë raporti i OSBE Odirit dhe na del departamenti i shtetit partia, raportin e vet, e cila shkruan zeza në të bardhë. Që tu në Shqipëri në zgjedhje janë përdorur makineria elektorale administratës shtetërore, gjithë rezurset administratës shtetërore, është intimiduar votusi, ka pasur manipulime nga më ndryshme, ka pasur dhe blerë vote, e këto nuk janë zgjedhje lira ndeshme. Zgjedhje lira ndeshme janë pikërisht ato që bëjnë të mundur edhe filtrimin e figurave politike. Kurse në Shqipëri nuk e i pasur zgjedhje lira ndeshme, dhe ajo që ne kërkojmë është të krijojmë kushtet për zgjedhje lira ndeshme, a bashkëracat bëjnë detyrën e vet qeverisi, drejt, ne të bëjmë detyrën tonë të nxjerrim çdo lloj problematike që kanë qytetarët, secila prej palëve të hartoj programin e vet, të nxjerrë ekipin e vet për 140 kandidatësh për deputet, mundësisht kemi zgjedhje dhe zgjidhje nga ana e qytetarëve se kush do jenë parlamentarët e ardhshëm,
Jo ti vendosin Edi Ramës e kush dihet deputetët, po ti vendosin qytetarët, dhe të fundit janë qytetarët që me mjetin demokratik të votës të vendosin se kush do të ishte në qeverisë. Dakord, faleminderit shumë.